E kemi kërku në bunar të ndryshëm. E aty e kemi gjetë një kafshë të ngordhur, edhe e di që Agji, kur ka has në diçka, ka dalë edhe ka qajtë se ka besu që e ka gjetë babin, po tani ka dalë t'jetë që është kafshë. Axhallarët, Agji, edhe anëtarët e tjerë, burrat, familjes së gjerë, menjëherë si kemi ardhë prej luftës, kanë fillu kërkimet, e kemi kërku në bunar të ndryshëm. E kemi kërku, babi ka pasur një kanal, i cili ja ka mundësu mi rregullu automjetet, domethanë i hapur, edhe ajo pjesa e kanalit ka qenë prej punës që ai e ka bërë e mbushur me vajra të ndryshme të mjeteve, të automjeteve ose mjete motorike, edhe thellësi shumë e thellë, e kemi kërku edhe aty, e aty e kemi gjetë një kafshë të ngordhur, edhe e di që Agji, kur ka has në diçka, ka dalë edhe ka qajtë se ka besu që e ka gjetë babin, po tani ka dalë t'jetë që është kafshë. Pastaj kemi pyt nëpër njerëz se mos dikush ka dëgju diçka, mos dikush din diçka, Po për fillimet, muajt e parë, nuk është që kemi marrë ndonjë informacion.